Dafina Zeqirit është kryetema e medias roze 24 orëshën e fundit. Një video këngëtares kushfaqit e përqafuar në rrugëve të Prishtinës me një djalë të panjohur u shpënda gjithandej. Pamja volosi ndarje me DJ Geek dhe zbuloi lidhjen e re të saj. U zbulua se djaloshi që ka marrë zemrën këngëtares quhet Kreshnik Gjergji. Burimet e sigurta bëjnë me dije se ai është djali i Recep Gjergjit, politikanit të njohur nga Kosova. Kreshniku është pronar e disa bizneseve në Kosovë, ndërsa është thuajse fare i panjohur në botën e showbizit dhe medias.